Policia e shtetit vuri në pranga një 28 vjeqar nga Tirana pasi i se ushtron veprimtarin e palishme të prodhimi dhe trektimi të minave me telekomandë në distancë. Arrestimi është bërë në kuadrë të operacionit të koduar Mengel. Petrejk Kote, si pas njoftimi zyrtar të policis, u arrestua në flagrans në një lokal në fshatin Mengel të Elbasanit, të eksa ishte duke pritur personin që të të blinde minat e produara prej ti. Arrestimi u krye nga specialistët e seksionit për hejtimin e narkotikve dhe trafikjeve të palishme, të mështetur nga sektori i shërbimeve e policore të specializuara pram policisë e Elbasanit. Nga kontroli ushtruar nga shërbimet policore, shtetasit Petrejk Kote ju gjetën 4 sop mina me shpërtim në distancë, të pajisura me aparat telefonit celular me bateri, fije për cjelëse dhe magnet të cilat u sekuestruan e cilësin e provës materiale, ndërsa policia njofton për kapjen e personit ju dëshojë se i prodonte dhe shiste këto mina, endë i popunon për kapjen dhe arestimin e personave që i kishin porositur. Materialet në ngarkim të petreqë kotes i kaluan proguris për anqykatës e shkallës së pare Elbasan për vepër penale të prodhimit dhe mbajtja paleje, armëve luftarake dhe municionit.